ku ju qëndroni. Siguroni një ambient të qetë dhe pa shqetësime nga insektet e bezdisshme të stinës apo brejtësit e rrezikshëm. Bëni tuajën tani pajisjen fantastike Pest Repeller me një çmim mjaft të leverdisshëm për vetëm 3.490 lek, 100% e sigurt, e padëmshme për shëndetin, nuk interferon me pajisjet e tjera dhe mund ta mbani në punë 24 orë. Por nëse telefononi në minutat në vazhdim, ju do të merrni jo një, por 2 pajisje Pest Repeller për mbulim të plot në të gjitha ambientet ku ju qëndroni. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim. Dashuri pa fund. Nga 4 shtatori në Vision Plus. Sezoni i ri, emocione të reja. Ta shikoni o fëmijë, në tring kush do të vi? Jam gjëros dhe e vogël, kam një vëllas sa një gogël, sa e shoh pelgje me luc, fute me gjithë këpuc. Jam derkuqja Pepa, të gjithë fëmijët shok i kam. Bashk do të luajmë, do të vrapojmë, me aventura pa fund. Çdo ditë nga pak botën do ta zbulojmë. Derkuqja Pepa, çdo ditë në Tring, kanali 111. Në Tring. Ping pong, ping pong, ping pong, ping pong. Derkuqja Pepa. Dashuria është pasion, obsesion, është diçka pa të cilën nuk mund të jetosh. Do të preferoja më shumë një fllatë të flokëve të saj, një puthje nga buzët e saj, një prekje të dorës së saj, sesa një përjetësi pa të. Ndani me ne, momentet e romancës dhe pasionit. Kinema Romancë në Vision Plus. Çdo të diel, ora 21. Jemi rikthyer sërish në studio tashmë për të një orë me titujt kryesor të gazetave për këtë ditë të shtunë datë 19 gusht dhe do të fillojmë direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama, e cila sot hapet me krye artikullin. Për kompetencat, skandali zbulohen e-mailet e sherit brenda qeverisë. Raporti ministrave teknik zbardhen e-mailet e ministrave teknik me zëvendës ministrat dhe drejtorët, si u përplasën për kompetencat dhe listën e rimbursimit të TVSH-s. Zëvendës kryeministri Amandia i kërkoi zëvendës ministres të respektojë ministren. Beqiraj, ajo s'ka leadership, emrat e 33 punonjësve të policisë së përfshirë në fushat. Rama uron për suksese në jetë, Basha zgjedhjet u manipuluan. Arrestohet ish deputeti PS si e kërcënoi bashkëjetuesen. Dhunë dhe shantazh kone pezullon kancelarin e Universitetit të Tiranës. Opozita e pa fokusuar opinion nga Ertan Fuga, kur në emër të popullit universitarët vendosin nga Edi Puka. Fotot e 2 modeleve që po çmonin pushuesit e Jugut, sekretet e bashkëjetesës së Danielit me Fotinin, marrin 100 miliona dhe presin fëmijën e parë. Lush një burr i dehur masakron mes qepar në kokë gruan. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama, ne do të ndalemi tashmë me titujt kryesor të gazetës Shekulli. Basha u bë me Ramën në zgjedhje, tani ankohet se PS i vodhi ato. Pensionet mënyra se si përfitojnë të vetë punësuarit në bujësi, Anjeza Branka, muzikën nuk dhe braktisja kur i ja pasionit tjetër i imi. Nisin gjobat dhe blokimet e patentave për qytetarët. Ju rrëfej çmenurinë më të rrezikshme të jetës time nga Eri Çela. Zbulohet sekreti ja talentin fshehur i modeles shqiptare Emina Çunmulaj. Pranga ish deputetit socialist kërcënoi me armë ish gruan. Postet që marrin në PD pas largimit nga kabineti i Ramës, ministra teknik Bogdani shpall listën kundër Gjeorgjis. Kryeministri Çeku i libruar është letra e sotme në faqen 8. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Shekulli, ndalemi tashmë në një tjetër të përditshme, gazetën shqiptare.
Raporti teknikëve Rama është i pavend. Barcelona i amun nga Rian Galdini, froni i perëndive të mori aty ku zoti flet shqip. 46 vite në polici, si a shpëtova jetën shkelësit të kufirit në vitin 84. I riu i mbijetuar si u mbytu në liçenin e Shkodrës, vëllai dhe kushëriri. Përleshjet me thika dhe shko bejsbolli plagosat rënd 32 vjeçari. Akt terrorist në Filan, 2 të vrarë dhe 8 plagosur me thik. Fjolla Morina, martes, vlen vetëm 2 vajzat. Dasmat VIP të shtatori, detajet e martesave Gedoar Marina dhe Besi Gjensila. Dorian Koçi, Davidi dhe Kama e shikuesit e Ali Pash të Pelenës. Ishte për ndjekurit një mitra shgjimtar që përfitojnë këstin e 2 të parave. Këto ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare, shohim tashmë SHTYPI.com. Kompensimi i shpronarve, Këshilli i Europës vendos në shtator për ligjin e pronave. Rama teknikëve, sukses e jetë, raporti ishte politik. Isis godet e edhe në Gjermani dhe Finland pas Spanjës. Pasurit e KLD-s, gjyqtarët pa shtëpi që u bën milioner, ekskluzive parat dhe pasurit e palueshme të antarëve të KLD-s, Gert Hoxha apartament të ri në Vlorë, zaganjori 6 burime të ardhurash. Rau të dashurën në sy të burrit dënohet me 5 muaj. Vendimi i gjykatës, justifikimi, i kisha ngritur biznesin e parukeris dhe pagoja taksat për të. Skulptori si kontrollonte me mehqeu ekspozitat e skulptorëve në 70-ën. Regulloria e vitit ja se si detyroheshin hotelet në 1914-ën të mos abuzonin me çmimet. Ishin titujt kryesor të gazetës shqiptaria.com, ne shohim tashmë të përditshmen dita. Certifikatat online, cili është projekti më i ri Bashkisë së Tiranës. Analiza e ditës servet pëllumbi si do të jetë fundi presidentit Trump. Politika në vargje nga Arben Duka, ku ta dinte Luli atë ditë në maj se i dhanë dhurat fisheku në paj. Sigurimi, a mund të quhet strukturë kriminale i sigurimi shqiptar i shtetit? A mund të aludohet për devime seksuale të Enver Hoxhës bazuar në disa foto ku ai është kapur në momente relaksi? A duhet të jenë më të matur gërmuesit e arkivave? Lexoni të plot në faqen 5. Po ju ku ishit? Një pyetje për raportin e ministrave teknik. 2 analiza, zotrinj ish ministra. Keni haruar vetëm një detaj, keni haruar të thoni që ishit pjesë e qeverisë që po sulmoni. Kush e shkroi raportin? Në brendësi, maturantët tjetër aplikim në formularin A1Z. Kanceri në mushkëri, shenjat e hershme dalluese, mjeku në dita. Lexoni nga faqja 14 deri në faqen 15. Ne do të ndalemi tashmë në një tjetër gazet në temën për ditën e sotme e SHTUNE datë 19 gusht. Letër publike e kryetarit të PD-s. Lulzim, mos u bëj më qesharak se kaq. Ministrja Karabushi dorëzon raportin e zgjedhjeve Jeminit, antena brenda familjes. Rama përcjell teknikët ju uron suksese në jetë. Portrete paranojake për një lulzim që nuk ekziston, editorial nga Amerobaze. Andi Bushato, një raport që fsheh vjedhjen e madhe zgjedhjet u shitën nga Basha. Skënder Mingjozi, zotrinj ministra, keni haruar vetëm një detaj. Patozi dhe Topalli reagojnë pas raportit të teknikëve, akuzat e forta brenda PD-s, zgjedhjet u shitën nga Basha. Drejtësi e munguar nga Artur Ayazi. Biseda e Fadil Baçramit me Timat, momentet kur janë ndjerë më ngushtë në jetë si ishin para Enver Hoxhës. A ka qenë kriminali i shërbimit sekret shqiptar, ja këshillat e urontares për Kastreo Dervishin. Investigimi, përfitues dhe viktima, skema grabitjes dhe tjetërsimi të 342 hektarëve tokë në Bregdet. Lëm pas titujt kryesor të gazetës së Tema dhe ndalemi tek Mapo Weekend. Moda e re e librave të vjetër, gjurma nga Mimoza Ahmeti, lexonin faqen 17. Rama Basha marrëveshja përfundoi, cili do të jetë vazhdimi, mirupafshim në projekte të tjera. E megjithatë, Lulzim Basha, marrëveshja dhe ministra teknik avancuan demokracinë shqiptare, është ky editoriali i ditës nga Arvis Iliazaj. Ministra teknik çojnë 3600 raste në prokurori, terroristët e Spanjës dhe të gjithë botës vrasin emër të dashurisë nga Arjan Çuri, struci dhe prostitucioni nga Mirela Oktrova, neokomunistët shqiptar në shërbim të kapitalizmit. Shtohen masat kundër terrorizmit në Shqipëri, sulmet në Barcelonë, do të keni mundësi të lexoni në brendësi të gazetës Mapo Weekend për ditën e sotme këtë artikull. Ne do të ndalemi në një tjetër të përditshme në Telegraf. Skandali me bordet, ish ministri i shëndetësisë vazhdon të jetë antar në 20 borde, kur ligji nuk e lejon në më shumë se 2.
Përgjakje në rrugët, raporti në një muaj 199 aksidente rrugore më shumë, në një javë bllokohen 254 patenta. Pas sulmeve terroriste në Spanjë, Finlandë dhe Gjermani, shkon në 17 numri viktimave. Ilir Meta, mesazh ngushëllimi. Dorëheqja e ministrave teknik, Rama falenderon dhe replikon me mandin, ndërsa kundërshtarët e Bashës i kërkojnë kreut të demokratëve të bojkotojë kuvendin nëse ka seriozisht. Pas argjin të kempeve po zvaritin invalidët. Reforma i SSH, zoti kryeministër zhduk një bandat 20 vjeçare të bluzave të bardha që kanë uzurpuar komisionet e invaliditetit si dhe kempet e mbushura me nepotizëm, klientelizëm dhe korupcion. Ja denoncimi i pacientes më trajtuan vetëm për 5 vjet, pastaj më konsiderojnë të vdekur. Finlanda mundësia artë për emigrim, funksioni i sistemit të punës dhe pse Finlanda është vendi më i mirë për të hapur biznesin tuaj. Puna, sigurimet, kriteret dhe agjensit këshilluese ja sistemi pagave. Opinion dhe koment Skënderbeu epokë e re historike nga profesor Bernard Zotaj. Qeverin tona e kanë zili. Gripa dhe sëmundjet kardiovaskulare, migrena, çfarë duhet të bëni para konsultës, komplikacionet nga një tiroide e sëmur. Mustafa Koçeri, lënia e Gramshit baza e Lamç, Simon Miraka, arrestimet në kampin e internimit, pse Skënderbekasit, Birqe, Kallulli dhe Martini, lexoni nga faqja 8 në faqen 13, këtë artikull, ngjarje dhe histori, ne lëm pas titut kryesor të Telegraf dhe përqendrohemi tashmë tek Gazeta Sot. Pas dorëheqjes së teknikëve, deputetët e PS-s u kërkojnë largimin ministrave të LSI-s, gabuam që hym në koalicion në 2013. Nuk ka qeverisje të gjerë në PD, Basha shpërthehen në akuza kundër Ramës dhe zbardh paktin e 18 majit. Rikthehen tensionet në PD, patosjet e Topallit sulmojnë Lulzim Bashën, akuza se përdori ministrat për të justifikuar humbjen. Votimi i detyrueshëm për çan opozitën, Dashamir Shehi, vendi ka nevojë për reforma më të rëndësishme të rrugët roli kryetarëve të partive. Ja të gjitha procedurat që do të ndiqen për ngritjen e SPAK dhe Byros së Hetimit FBI zyrë të posaçme në Tiranë në fund të vitit nis shembulli kroat. Ngritja e KLG-s dhe KLP-s në ngërç, gjyqtarët dhe prokurorët shtynë për zgjedhjen e kandidatëve, pedagogët vijojnë bojkotin. 125 vjet nga lindja e Salit Cekës nga Çamëria si shembull adetari dhe dëshmori. Stabiliteti perandorisë varet nga SHTYPI, shërbimi i zjarfikut duhet riorganizuar dhe përmirësuar urgjentisht. Ramatallet me ish ministra teknik u mbytën me një luguj, hartuan një raport personal. Skënder Gjenushi, ministra teknik nga mbrojtës së zgjedhjeve u kthye në të pangopur për tendera. Raporti përmbledh akuzat e Bashës. CIA ja sulmete Enver Hoxhës ndaj BRSS-s në 1960 pranoi se pas terrorit ndaj Liri Belishovës fshihej Moska, roli që ka pasur Kadria Zbiu. Ishin këto ditët kryesor të gazetës sot, ndalemi tashmë te gazeta Koha Jon. Krye artikulli: Rama Basha sherr dhe dashuri teknike. Sulm terrorist në Barcelonë, presidenti Ilir Meta solidarizohet me popullin spanjoll. Topalli dhe Patozi akuza Bashës se raporti të shpëton nga përgjegjësia e humbjes. Sulmet në Europë, antiterrori shqiptar kalon në gatishmëri. Rregullat e reja të policisë rrugore që obiten edhe 2 qytetar. Luan Rama: LSI, forca politike meritjen më të madhe të mbështetjes nga votuesit. Kokdhima, Basha nuk ankohet për zgjedhjet, por për prishjen e pazarit me Ramën. Një raport që fshe vjedhjen e madhe nga Andi Bushati. Lamtumira e Viktor Hugos për mikun e tij Honore de Balzac. Nisma e bashkisë në Tiranë, certifikatat mund të merren online. Oriola Pampuri PD gati të bashkëpunohet me çdo parti opozitare në kuvend. Pranimi në shkollat të larta, rektori Kone, në 28 gusht dalin fituesit e parë. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Koha Jon, shohim tashmë rilindjen demokratike, organin zyrtar të Partisë Demokratike. Ministra teknik u sabotuan, u lanë pa fonde dhe pa burime. Rama nuk përmbushi detyrimet e marra para shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve. Kuvendi reflekton vullnetin e zgjedhjeve, zgjedhjet u dhunuan dhe manipuluan nga Edi Rama dhe makineria e tij e pushtetit e ndihmuar nga krimi organizuar dhe paratë e drogës dhe të korrupsionit. Po bojnë shtet, mirëmëngjes nga Saranda, liderit suprem. Skandali i gjiknurit në Selenit, si prish fermën e ullinjve pronarit Kapaj për zhavorin e bituminozit. Ishin këto titujt kryesor të rilindjes demokratike, ndalemi tashmë tek integrimi. Kampi i Alës, e ndrit Brajmllari, LSI në të gjithë historinë e saj ka qenë forca e rinisë dhe njerëzve të thjeshtë. Rruga e gabuar për parandalimin e luftës bërthamore
Presidenti Meta mesazh në ngushëllimi, Shqipëria krah popullit spanjoll në luftën kundër terrorit, 22 shqiptarë kanë humbur jetën dhe 272 janë plagosur në aksidente rrugore në të gjithë vendin. Shqipëria ende në flak të vatëra zjarri në 24 orë të fundit në 5 qarqe të vendit, digjen pyet kullotat dhe ullishtet. Petrit Vasili duhet pa kombëtar për ekonomisë, ka strategji zhvillimi dhe vizioni. Ishin këto titujt kryesor të integrimit e do të ndalemi tashmë tek gazetat sportive, Panorama Sport është e para. Krye artikulli, provokim Maqedonas, incident me Skënderbeun. Bayern i frikshëm, Zyle dhe Tholiso gol në debutim. Starton Serie A, Allegri kërcënon Juven që në start. Vjen mrekullia 12, Milan i blen Kalinicin. Inter i përmbrojtjen pëlqen Mustafin. Shifrat e re me për Hamesin jasa ka kushtuar. Ideur në timon, Kabashi aksidenton 3 persona. Ebin Zemaria, Kërqiku mbetet bardhë blu. Juliano, Partizani, Ondraime. Heroi i Zagrepit, misioni i fundit, Latifi kualifikoi Korçarët dhe iki. Salih i s'ditë ndale do pjetë për në shtadin. Galaci në San Siro, Teqa, Milan Unik, ja biseda me Muzakion. Këto ishin titujt kryesor të Panorama Sport, ndalemi te gazeta e fundit për ditën e sotme, Sport Express. Padi në FIFA për Tiranën, Xhixa, Halili, Zemaria. Dinamo nuk është ajo e para 2 viteve, sulmin e kemi super, kemi shënuar gjithnjë, kapiteni Shehi takim me historin. Partizani bevason Juliano, Dervishi do vuaj në fillim. Italianët duan gurin, çmimi i kripur për të. Kryemi blerja e radhës Vllaznia rifiton Krujen. Danilo Alves i argëtojmë të gjithë në superiore. Ndisen motorët në Bundesliga, Bayerni e nis me spektakël. Një ndjekje të Realit, liga në start me Los Blancos favorit. Rikthehet Serie A, Milan kërcënon hegemonin e Juves. Terrori godet Europën, për zgjaket edhe Finlanda, një person vret me thik 2 kalimtarë dhe plagos shumë të tjerë, policia në Spanjë ekzekuton 5 terroristë. Përcillen në banesën e fundit 2 fëmijët që humbën jetën në liçenin e Shkodrës, të mjetorit u mbytën teksa po lashin në thellësi, 5 shokët e tyre shpëtuan. 4 persona plagosen në rënd në një aksident në aksin Burrell Klos, shkak shpejtësia e lartë, policia rrugore arreston dhe gjobit 10 shofer. Kryeministri e quan raportin për zgjedhje të njëanshëm, Rama shprehje qartjen për dokumentin jo profesional dhe juron ministrave suksese në jetë. Lideri i opozitës Basha akuzon Ramën për vjedhje dhe manipulim të zgjedhjeve me lekët e drogës dhe krimit të organizuar, po do e vendosur të reformojë sistemin. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e parë informativ për ditën e sotme. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë, mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do takojmë në edicionin informativ të orës 13, atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim. Tell me you're ready to fight, it's all I need to know. Step 1, heart's beating, I'm not even sure if I'm breathing. Step 2, can you feel it? I wish I didn't need it. Am I running after something that's out of touch? Living in a dream where all I wanna do is wake up. I didn't need it. I wish I didn't need it. Wish I didn't need it. I wish I didn't need it. Atëherë, kur vendos bëhesh eksplorues, udhtimi bëhet i pafundëm. Atëherë kupton se rëndësi ka rrugtimi që përjeton.
dhe jo destinacioni final. Por ky rrugtim do bëhet dhe më i bukur kur krah teje ke bashkëpunëtarin më besnik. Sepse kujtimet më të bukura nuk shkruhen asnjëherë vetëm. Bashkohu edhe ti me rrugtimin e pandashëm të mira përdoruesve të kënaqur me shtresën e re të dyshekut Dormeo Eucalyptus. Për rehati të shtuar të dyshekut, divanit, krevatit portativ, çdo sipërfaqe e kuflini, në shtëpi, kamping, konvikt dhe në çdo vend tjetër, shtresa Dormeo Renew Eucalyptus paloset me lehtësi dhe nuk zë shumë hapësirë, duke ju krijuar mundësinë ta merrni me vete kudo. Kështu, rehatia absolute e një gjumi shumë të shëndetshëm do t'ju shoqërojë në çdo vend. Sepse Dormeo është gjithmonë i pranishëm me cilësinë e tij të padiskutueshme për një qëllim të vetëm. Gjumi i rehatshëm për një udhërues turistik si unë është mes faktorëve shumë të rëndësishëm për drejtuar një grup turistësh në mrekullitë natyrore të këtij vendi. Të njohësh mirë malin, natyrën, është çelësi i suksesit të këtij profesioni. Të jesh i durueshëm dhe i gatshëm të përballosh çdo përveci të tij, kërkon përqendrimin dhe energjinë e duhur. Ndaj të kesh përgatitjen e duhur, gjumi i mirë luan ndë rolet kryesore. Shtresa e dyshekut Dormeo Renew Eucalyptus përmirëson cilësinë e gjumit duke bashkuar dy element kryesor, materialin special 6 cm memory dhe fibrat natyrale Tencel. Materiali 6 cm memory, teksa ju flini, i jep trupit mbështetje të plot dhe ratinë e nevojshme. Sekreti qëndron tek miliarda qeliza vibruese të cilat konturojnë dhe japin mbështetjen e duhur formës unike të trupit tuaj, ndërsa veshja me material 100% Tencel, të cilat janë fibrat natyrale dhe misore me ambientin, sigurojnë temperaturë të përshtatshme për trupin në çdo stinë. Fibra Tencel përfitin lagështinë deri në 50% më shumë se pambuku, duke siguruar një mjedis të freskët dhe të thatë. Ja përse duhet të keni edhe ju një shtresë Dormeo Renew Eucalyptus. Merrni gjumin e rehatshëm kudo me vete. Shtresa Dormeo u kthye menjëherë një bashkëpunëtar pandashëm sapo njoha me të. Paloset me lehtësi dhe zë pak vend, çka për mua është ndihmes sepse më kursen hapësirë për pajisjet e tjera. Kur shtrihem në të, në fund të një dite të lodhshme, ndjej atë butësinë, freskinë që trupi e ka të domosdoshme. Do ta krahasoja me freskinë e mëngjesit dhe me butësinë e barit të fushës kur shtrihesh i sfilitur pas një ece të gjatë e të lodhshme. Dhe jo vetëm në punën që bëhet si udhërfyes ose në shtëpi, që është gjithmonë aty, por edhe kur jam me pushime, shtresa Dormeo është për herë në listën e gjërave që duhet marrë. Dhe gjithmonë pyes veten se si është e mundur që diçka e tillë të ndryshojë gjithë përjetimin, se çfarë do të thotë në të vërtetë të flesh ashtu siç duhet në qetësi dhe rehati. A i dini se mund të merrni me vete kudo kënaqësinë një gjumi të çlodhës së të rehatshëm? A i dini se mund të keni krevatin e duhur kudo që ndodheni? Në konvikt, në shtëpi, pushimi, kampinge të tjerë? Është shtresa më e kërkuar deri tani, e cila bëhet e juaja për vetëm 13.990 lek për përmasën teke dhe 20.990 lek për përmasën dopjo. Por prisni, telefononi menjëherë tani dhe për çdo shtresë të blerë merrni dhuratë jastëkun anatomik me vlerën 3.490 lek falas. Nxitoni të porosisni, pasi oferta është e limituar. Telefononi tani. Shtresa Dormeo Eucalyptus, mba larg alergji.